Besimtarët muslimanë në Maqedoni dhe në të gjithë botën nesër fillojnë muajin e shejtë të Ramazanit, I cili çdo vit vjen 10 ditë më herët dhe zgjat 30 ditë. Vlera e muajit të Ramazanit është e madhe për muslimanët sepse pikërisht në këtë muaj ka filluar zbritja e Kuranit famlart, që është udhërrëfyes për njerëzit dhe sqaruesi I rrugës së drejtë dhe dalluesi të vërtetës nga gënjeshtra. Muaji I Ramazanit është periudha në të cilën besimtarët musliman luten dhe agjerojnë nga lindja e diellit deri në perëndimin e tij, duke u abstenuar nga çdo lloj ushqimi dhe pijes si dhe knarësisë trupore. Muaji I Ramazanit është muaj I lutjeve dhe veprave të mira. Gjatë Ramazanit pjesëtarët e Islamit duhet të mbrohen nga sjelljet dhe veprimet e këqija. Pjesëtarët e Islamit, të cilët nuk mund të agjerojnë gjatë Ramazanit, janë të detyruar të agjerojnë ditët e humbura kur do të kenë mundësi. Nëse gjatë Ramazanit padashje ndërpritet agjerimi, ai mund të vazhdohet përsëri. Agjerimi ka dhe dimensione shëndetësore. Sipas Muhamedit alayhiselam, të agjerosh do të thotë të jesh I shëndosh. Ramazani përfundon me festën e Fitr Bajramit më 8 gusht, I cili zgjat 3 ditë. Televizioni Koha gjatë muajit të Ramazanit do të sjellë programin gëzuar kombi ynë muajin e bekuar Ramazan, të prodhuar nga gazetari mirënjohur të problemeve fetare të Shqipërisë, zotri Ferdinand Samargjiu. Ky program I cili organizohet nga kontributi I kryegjyshit botror, do të përcjellë përjetimin e muajit të Ramazanit në të gjithë trevat shqiptare, në Shqipëri, Maqedoni, Kosovë, Maltëzi, dhe është një realizim dhe bashkëpunim I përbashkët me Bashkësinë Fetare Islame të Maqedonisë, të Bashkësisë Islame të Kosovës, të Malit të Zi dhe të Shqipërisë. Në këtë program do të bashkëbisedojnë drejtues të komuniteteve fetare, ambasador të vendeve islamike, akademik, profesor, doktor, shkencash, teolog, që do të informojnë publikun për vlera që përcjell ky muaj, për devotshmërinë që besimtarët kërkojnë të realizojnë të gjitha adhurimet, lutjet, ibadetet për të bërë njerëz sa më të mirë të devotshëm, për t'u afruar sa më shumë me krijuesin e gjithësisë për të përfituar sa më shumë nga mëshira e tij e pafundme, për të pasur gjithmonë mbështetjen e Allahut. Televizioni Koha, tradicionalisht gjatë këtij muaji, çdo natë do të transmetoj drejt për së drejti në pritjet e iftarit nga xhamia e Pashës, kurse për herë të parë sjell edhe serialin e Hazreti Omerit, I cili do të transmetohet çdo natë në orën 18:40 minuta dhe në orën 23:15 minuta. Në emër të stafit, Televizioni Koha të gjithë besimtarëve u uron agjërim të lehtë dhe të pranuar.